Paskopi ditor e mërkur 11 gusht 2021. Dashi, nëse jeni në një lidhje ambienti nuk do të jetë aq i ngrohtë sa ju e prisnit. Bashkëpunimi do të shterojë dhe ndjenjat nuk do të jenë më aq të thella sa më parë. Mundohuni të gjeni arsyet e kësaj dhe të rregulloni situatën. Beqarët do të kenë disa takime, por nuk do të gjejnë dot personin që kanë ndëruar. Kujdes me transaksionet financiare. Shtyeni për më vonë sepse situata nuk është e favorshme. Demi. Ditë e këndshme për të gjithë të dashuruarit kjo e sotmja. Komunikimi do të shtohet dhe bashkëpunimi do të forcohet. Shfrytëzojeni sa më shumë që të mundeni këtë ditë. Yjet do të favorizojnë dashuriçka të beqarve. Largoni komplekset. Situata financiare do të fillojë të stabilizohet. Filloni një herë të shlyeni paratë që keni marrë prej kohësh dhe më pas merruni me të tjerat. Binjakët. Ata që sapo kanë dalë nga një periudhë delikate për jetën në çift, do të afrohen më shumë me njëri tjetrin dhe do të sqarojnë diçka me delikatesë dhe maturi. Beqarët nga ana tjetër do të jenë mjaft sensual dhe do të tërheqin vështrimet e të gjithëve. Edhe në planin financiar, planetët do të ndikojnë pozitivisht. Situata do të fillojë të konsolidohet ndjeshëm dhe ju do të jeni më të qetë. Gaforia. Edhe pse keni shumë gjëra për të bërë sot, do e gjeni kohën për të qëndruar pak me atë që keni në krah. Nga ana e tij, ai do të tregohet edhe më i kuptueshëm. Beqarët duhet të përfitojnë nga kjo ditë me diell për të joshur personat që pëlqejnë. Në planin financiar do të merrni iniciativa për të bërë një riorganizim të buxhetit. Do e përmirësoni ndjeshëm situatën. Luani. Jeta juaj sentimentale do të jetë mjaft konfuze sot. Tregohuni sa më të sinqertë që të mundeni, sepse përndryshe do të keni probleme. Mos flirtoni me dikë tjetër sepse partneri do të jetë shumë xheloz. Beqarët nuk do të kenë fat dhe nuk do e gjejnë personin që kanë ndëruar prej kohësh. Në planin financiar gjërat do të kthehen në favorin tuaj. Përfitoni nga influenca e yjeve për të zgjidhur vështirësitë. Virgjëresha. Ju që jeni prej kohësh në çift do të kaloni momente të mrekullueshme dhe të paharrueshme me partnerin tuaj. Do të bëni çmos, të ndiheni të lumtur dhe do t'ia shprehni pa pushim ndjenjat atij. Beqarët do të dalin me miqt për të festuar diçka dhe atje papritur do t'i ndodh takimi shumë pritur. Tregohuni sa më të hapur. Në planin material, fati do t'ju buzëqesh. Do të kryeni transaksione të rëndësishme dhe afatgjata. Peshorja. Ka shumë mundësi që komunikimi ndërmjet jush dhe partnerit të shtohet edhe më shumë gjatë kësaj dite. Do të ndani çdo mendim dhe çdo ide me atë. Beqarët nuk duhet të tregohen të turpshëm, sepse në këtë mënyrë nuk do ta gjejnë dot atë që kërkojnë. Çështjet financiare do t'ju shkojnë më së miri. Do të keni fat të kryeni edhe ndonjë shpenzim më tepër. Akrepi. Ditë e mirë kjo e sotmja për të thurur plane dhe për të bërë projekte për jetën në çift. Do t'ja kaloni për mrekulli dhe nuk do doni të ndaheni për asnjë moment nga ai. Beqarët nga ana tjetër nuk do ta gjejnë dot as sot atë që kërkojnë. Bëni durim. Financa do të jenë të lëkundura, kështu që nuk këshillohet të merrni vendime të nxituara apo të teproni me shpenzimet e panevojshme. Shigjetari. Situata në çift do të dramatizohet gjatë kësaj dite. Do të arrini të komunikoni me më shumë qetësi me partnerin tuaj dhe të zgjidhni një nga një çdo mosmarrëveshje. Beqarët do të jenë të privilegjuar për sa u përket ndjenjave. Shumë prej jush do të takojnë personin e ëndrave. Në planin financiar situata do të jetë e qëndrueshme dhe do të kryeni transaksione të rëndësishme. Britsjapi. Jeta në çift do të jetë mjaft harmonike sot. Do të jeni në qef dhe do të bëni gjithçka që ambienti të jetë i ngrohtë. Momentet e intimitetit do të jenë tepër të veçanta. Një takim që kanë bërë kohut e fundit beqarët do të kthehet në diçka më të thellë. Përgatituni për emocione dhe rrahje zemre. Financat nuk do të kenë asnjë problem. Hyrjet e parave do të jenë konstante, vetëm vazhdoni të kurseni për shpenzimet. Ujori, yjet do të jenë aleatët tuaj më të mirë gjatë kësaj dite. Ato do të mbështesin në çdo moment dhe do t'ja kaloni më së miri me partnerin. Beqarët do të kenë mundësi të mira për takime emocionuese. Shfrytëzoni çdo mundësi. Nuk duhet të tregoheni impulsiv me shpenzimet. Blini vetëm gjërat më të domosdoshme dhe asgjë më tepër. Peshqit.
Edhe gjatë kësaj dite, jeta juaj në çift do të jetë paksa e paqëndrueshme. Mundohuni me çdo kusht të largoni stresin dhe të mendoni me pozitivitet për të ardhmen. Beqarve do të ushtohen të rahurat e zemrës. Për shkak të disa shpenzimeve të domosdoshme që do t'ju duhet të bëni, financa do të fillojnë të destabilizohen. Tregohuni vigjilent.